Arsyeja pse unë sonte jam këtu është për shkak vetë arsyeja që është sonte Bira Festit. Është dita e dytë, është shumë atmosferë, plot rinia, krejt Kosova ka ardhë këtu, ka shumë bende, edhe po shpresoj që sonte ka me kon një natë e paharrume. Na po vazhdojna mbrenda, po këqyrum se si është atmosfera, e për ma shumë jemi së bashku, shkojmë. Është hera e parë që po vini apo keni qenë pjesë edhe hera tjetër? Jo, kemi qenë edhe pjesë edhe ma herë. Është dita e parë sot? Sonta? Jo, nuk është sonta hera e parë, edhe prapë kam qenë. Ti me vazhdu edhe ditë tjera me ardhë? E këqyrim, qoftë se jam i shlodhën. Dhe çika. Mirë mrama çika. As këto s'po na folin. Shkojmë prapë tjera kur. Mirë mrama. Të shihni edhe vetë, kërkush s'po don me fol. Po dojnë m'u knaq njerëz, po dojnë me shiju nejën. Edhe definitivisht koka atmosfera shumë e mirë. Ok, jemi këtu me Shkumbim Ismajlin, ku e përfundoi performancën e tij. Shkumbim, qysh po kalon sonte? Nuk e di, mund të shohësh edhe vetë. Ka qenë një atmosferë shumë e bukur. A kanë mirëprit mirë sonte publiku? Me që është hera ime e parë, nuk e kam pritur në fakt, kështu. E kanë pritur shumë, shumë mirë dhe i falenderoj gjithë ata që ishin sot këtu me mua prezent. Dhe kënduan bashkë me mua. Sa ndjenjë është me këndu krejt bashkë me ty këtë koncert kaq të madh? E kam thonë çdo herë që është diçka që nuk mund ta ta shprehësh, ta ta atë ndjenjë cilët kur i dëgjon këngët cilat i ke shkruar para 10 viteve dhe i ke kompozuar fakti në një periudhë shumë të hershme i dëgjon publikun t'i këndoj bashkë me ty është një ndjenjë shumë shumë e veçantë. Është Egzona dhe është Arbi, kam knaqsi që jeni bashkë. Sonte është një natë, besoj prej netëve ma të mira që ka mujtë me pas Prishtina, ndër vite, për faktin që më mbledh ma shumë se 4.000 veta, edhe po kthej krejt bashku, po festoj krejt bashku, kjo na le me kuptu që organizime tilla duhen me mbështet shumë, se të rijtë kanë nevojë për diçka ndryshe. Publiku është numrin e një që kanë ardhë prej fillimit. Kjo është atmosfera, është nata e dytë e festivalit. Kanë performu sonte Pipi Poçi edhe Shkumbin Ismajli. Tash për momentin është tu lshu muzikë Kramo Efi edhe po e sheh edhe vetë atmosferën. Qysh ki kalu ti? Mirë, super, po... Po ta halo, halo, ko, po ta. Kur krejt njerëz, durt nalt, bro rasti, kur ti e ndal muzikën, edhe krejt tjerë, i çojnë durt nalt, hajde Gramos, hajde, çfarë ndjenje? Ndjenjë, s'po di, ndjenjë shumë e mirë.